ashtu siç na e than edhe zonja Iva Mula bashkëmikeshat e saj, po presim ndoshta Artën The City do ta kemi edhe në Prishtinë në një të ardhme të afërt. Është lezetshëm të kemi vende të tilla. Do të vazhdojmë të qëndrojmë në Tiranë nga reportazhet, sepse unë nga këtu po e shijoj studion edhe ambientin shumë bukur tek 21 gradë që në Prishtinë, ndërsa një prej të shumtëve që takuam është Kastriot Tusha, me cilin ju lë tani të shoqëroheni dhe të mësojmë për trejat e tij. Dashur shikues të 21 gradë, po e nisim me një gëzuar këtu, afër kam Kastriot Tushën, faleminderit që na pritët. Gëzuar e mirë se keni ardhur, na keni zbukuruar Tiranën. Jam me të vërtet, jo se në Kosovë nuk kemi mikprica ose nuk shohemi për këtë, po jam me të vërtet e habitur me mikpritjen që po na bëhet, kështu që faleminderit edhe publikisht, edhe juve dhe gjithë kolegëve të juaj që na pritën këtu. Faleminderit edhe juve për interesimin dhe për marrjen e kësaj interviste. Që jemi këtu një ambient të njohur për juve e që vjen shpesh këtu me qenë se ke afër punën, pas këne një ambient bukur për me u relaxu ko pas kohe. Është e lëshme puna në akademi? Është shumë e bukur, është investimi kaq viteve dhe shtjeta ime, punoj me brezat e ri, në jam shefi departamentit Kantos, por kemi një kolektiv të mrekullueshëm, një katedër vërtet shëmbullore, sepse zërat e bukur që këndojnë sot në potrysën e skenat më prestigjioze të botës, tregojnë që këtu realizohet një punë vërtet shumë e mirë. Ndryshe, kohëve të fundit, tash kjo vje sezona e verës dhe sigurisht du të keni pushim edhe nga akademia, por vinë këto angazhimet e tjera të muzikës. Jeni në lëvizje tërkohën, sa po jeni këtyre dhe nga Gjermania, si ishte? Me angazhime me një kuartet hartjësh, zakonisht edhe me të kote funit kemi këte, pak në këto dy javë kemi qenë me sezon provimesh, fillojmë kemi përsëri me diplomat, me master, kështu që pastaj fillojnë konkurset, gjithmonë me angazhime. Sezoni verës normal ka këto gjërat verore, këto aktivitete. Ndoshta unë i kam pak më të ralla, por gjatë vitit jam me aktivitet po të përse i zënë dhe i prekupuar. Kras shkollës në akademi, por edhe aktiviteteve të mija private. Dje kam baruar gjirimin e, jo dje, po para një jave kemi baruar gjirimin e një klipi. Unë s'para bëj, po thuj se njerë në dy vjetë bëj në një këngë, kënga e fundë nga qenë me Edi Farën. Ndërsa kjo këngë është një këngë me, është mediterane, po thuj se është menduar dhe orkestracioni, është një kompozimi Enis Mullajt me tekst e Erion Arushitit, realizuar me Max Production. Loti i Bardh. Është vërtet një këngë e bukur, më ka pëlqyer që në fillim. Shpresoj që edhe publiku ta presi me kënaqësi. Kjo është mëreja që pritet shumë shpejt të dalë. Ka ndonjë datë caktuar apo? Besoj për një dy javë, besoj se është duke u bërë montazhi i këngës. Ju jeni me priardhje nga Elbasani, por që jetoni në Tiranë prej vitesh. Elbasani ne keni harru, ju thret dikush për Elbasani, në erë me thonë, hajde o Kastriot, në erë më nashe edhe neve se. Elbasani është vendlindja ime dhe është qytet që mu duke u plakur, unë e ndje edhe më shumë. Edhe kur shkoj në Gjakov, Prizren, Pej, janë qytete, Mberat, janë qytete që ndihem shumë mirë. Nga kultura e lashtë e këtyre qyteteve që transmetojnë edhe në, sidomos në fushën e muzikës, transmetojnë ato këngë në nëmban gjallë. Pra ndaj dhe unë rri, me gjithë se në repertorin tim si tenor, është pak e vështirë të futesh në karakterin e këngëve të Shqipërisë mesme, por unë nuk rri pa i prekur. Kështu që aktivitetin kam bërë me Dzenin, shumë edhe aktivitetet tjera me
Ta një shpundi me Cerami Kolonja që bëm një koncert për bashkët në sheshin e të kë pazar i ri dhe me orkestrinën e ansamblit të Suf Mizyri. Me thënë dhe drejten, jeton brënda Kastriotit kënga popullore. Jam rritur me aromën e trëndafira dhe me melodinë e Suf Mizyrit dhe të Mustafa Budinit. Ke nostalgji për Elbasanin apo për periudhën e fëmirisë tënde atje? Unë kam bërë shkollën e mesme, të dy çanë dhe të mesme në Elbasan dhe kam nostalgji për pedagogët, për ata që më kanë mësuar. Sa herë kaloj për, unë jap mësim në Universitetet e Tovës dhe sa herë që kaloj për Elbasan nuk rri pa ndaluar. Dikur për para ndoshta nuk i kaloja më shpejt për të ardhur në Tiranë, po tani programoj që një orë rri në Elbasan e pi një kafe. Po, nuk ka Kastrioti angazhime të akademisë apo të muzikës, edhe thjesht don me u marrë me anën ose familjarë ose me vetëm, pa muzikën, pa të qka. Si e njës ditën, ke qef me flajtë herët, ku nuk e ndo një obligim, do me shëtit diku me pa në ven, apo do me najtë thjesht në shpime me familjë? Jeta e artistit, sidomos e një solisti me aktivitet të plot, nuk është shumë privilej, sepse merë shumë kohë nga familja. Unë kam djale vajzë, kam po thuj se dy javë që kam ndruar status, jam bërë gjysh, kështu që po falënderit, na ka bërë djale një mbes, Jona, Nusja, një mbes shumë të bukur, Harperi, dhe jemi akoma me emocionet bashkë me zonjen, e përjetojmë këtë emocion shumë të bukur, vajzën e kemi të fejuar, po mbaron edhe ajo bachelorin për informatik biznes, djali është jurist në kontrolën e lartë shtetit, familje e këndshme, por që unë duhet përkushtohem edhe më shumë, sepse aktivitetet bëjnë që mos të jem shumë pranë familjes. Kështu që ajo periudhë që unë jam aty, e pare ja kam qef të zgjohem vonë, sepse duhet të ngopë shpirti me gjumë. Pastaj fillojmë nga në i drekë peshku ndurës, ka në i moment që unë dalë që e kam hobi peshkimin gjuaj me disa miqtë mi, peshkë, pa ka shumë kjo është jeta, studimi, normal. Interesante kjo puna fëmijëve, si se të rashegur muzika ata? Djali nuk ka vesh muzikor, vajza ka është, vazhdo në pianon, do më thënë privatisht, ka një zë shumë të bukur, kam bërë një këngë me vajzëm, është shumë e për bia ime, ka dy vjetë që kam realizuar, është një shumë e për potyni në YouTube, e gjeni, ja bërë asiturat për adolescencë, ka zë shumë të bukur, studion piano, është për, por zanatë jo në është oje osje, të mesëm nuk ka. Po, bjeme i pa ose me dëgju këngë treja cilat realizohen prej kolegve tu, ke pas në një favorit këngë këto kohët e fundit që edhe në makinë është edhe i bëm play shpesh edhe dëgjën? Dhe këto këngët moderne të rrymave, këto me thënë të drejten pak, unë jam tradicional klasik, do shë edhe për profesionit, ndjekim më tepër këto zërat e mirë fillt, kultivuar e kështu. Unë i kërkoj ndjesën dhe njerë gjindem shumë ka fillt, sepse, po është kërë, Kastriot është kërë këngëtari, është kjo. Para disa ditësh, ose kur ishte që luajti Kuksi, unë kam kënduar hymnin e Kuksit, shkoj në Kukës dhe më thot një, më dëgjoj një këngë. Dhe thot Kastriot Tusha, mi po seba një repista nga këto të repi, të rrimat e kur e ndigjoj vërtet tonë të kishë përmend e emrin e tonë të nuk e di se si e kishë tekstin, po e di që Kastriot Tusha ishë nderi kompita, ku e di nëse kishë përmend nga këto u abita, merdi edhe mirë, po e mirë me ndovat ashtë, po kjo më s'pom shanë, se si mere të vesh gjua. Por e pashë e tash sa klikime kishe, kishe plot klikime, kështu që e mirë tash u përqega. Nuk kam një kultur të madhe të pak me këto rrymat moderne. Shpresoj që jap një këshill brezit të rritë pak të në jam 54 vjeqve, me aqë eksperiencë, me aqë aktivitet. Ti largohemi imitimit, ti këthemi
ta bëjmë atë eksperiencë që ndoshta e kanë marrë ose atë talent që e kanë, për shumë si një repera, një jazzista, një pak në këto, po pak në të kthehen tek melodia shqiptare, mos t'i largohemi melodisë shqiptare. Unë këtë këshillja, sepse nuk do dalin gjithë tenora, nuk do dalin gjithë Shkërzena, Sabria, Sinana, Afrima, kupton Aurela, Ela, Manjol, por problemi është ta ruajmë pak, se kemi melos shumë të bukur, të bëhemi pak fanatik tik, ta ruajmë me fanatizëm këtë melodinë shqiptare. Kemi, në vërtet jemi një vend i vogël, por trevat shqiptare kanë një si më thanë, shumë vlefshmëri të melodisë dhe të ritmeve. Kemi polifonin e bukur, kemi ritme trokojane, kemi melosin e bukur të Shqipërisë mesme, kemi këngët e Leskovikut, fyet e Gramshit, në mund ka ai gjëra të bukura, dibra, një mrekulli, dhe pak vëmendje nga ti largohemi pak këtyre, thash imitime, majmunërive, sepse i kanë zbuluar tjerët, ne veç se bëjmë atë edhe si flutë skapuni, shpërthen, i kënë arrosh, po të bësh diçka tradicionale që të betet, është gjë e mirë shumë, se ja transmeton brizit më vonë, edukohet. Me gjithë këtë eksperiencë tuaj, në që sa vite tashmë që jeni në skenën e muzikës, keni pasur mbrëmje, gëzime familjare, ku keni qenë ajo përgjegjësia që ju kanë dhënë dasmorët për këto mbrëmje. Ke pasur ndonjëherë ose kujton ndonjëherë muhabete me shoqëri që edhe përmend ndoshta në një kërkesë më të çuditshme që ke pasur deri tash prej organizatorëve ndonjë mbrëmje apo dasmorëve? Unë nuk shpara shkoj në përdasme, por tek rreti familjar, tek miq, tek njerëz që ata kanë bërë diçka tek unë. Edhe jam munduar që ta shpërblejnë mënyrën time, por nuk jam nga ato që rreshtoj dasma pa fund ose jetoj me dasmat. Unë kam një kuartet argjësh, dhe një soprano, koncertet me tre tenorat, po dhe atmosfera që krijohet koncertale që është në Tiranë me muzikën klasike. Lëviz në tash në Tetovë, shkojmë dy herë në muaj, të japim mësim. Domethënë, është kam angazhime, nuk është se e shoh vetëm tek, por ndonjëherë detyrohemi edhe të bëjmë ndonjë gjë që ose të këndojmë diçka që nuk e kemi edhe për natyrën tonë, dhe për t'i bërë qefin publikut ose dasmorëve më tepër, por mu më rastis. Unë kam imponuar zakonisht repertorin tim, tek serenada korçare, tek në një kancionet napolitane, pas ta i kthehem një këngës Shqipërisë mesme, Gjakovare, i kthehem në njëherë, si me thënë, këngës Shkodrane, gjërave që flenë ke zërim. Edhe nuk i ka pas rastet në e kasërjot më kanë kërku i këngës patriotike, për shumë dhe kam timen, të këto tjerat pasaj tip nga këto që dund të kërcejnë masa, që unë asë e mërës du me apërmend, po hajtë për dhe këngëve të lava, unë s'para e kam idejnë, mund tjetë e bukur e kërcyshme, po nuk e shioj dhe nuk është për karakterin tim, për që nuk dalë jashtë vetës. Në disa, për shumë, kam imponuar, kër është martuar kë djali miku të Agim Canës, sportisti, Loriku, edhe një blok ishte me, se krushin e kanë italianat, edhe një blok në dasme Lorikut ishte për një dy orë me muzikë shu romanjoles, italiane, edhe kancionet e tje, edhe unë aty në mes dasmës i ngrej në kamë edhe kënoj hymnin kombëtar, sepse i vetëmi Loriku, jo vetëm Loriku, se zdu të në në kësa e këtë kogën e shivje që Loriku i regull e din të tekstin përmendsh, por ka shu edhe futbolistë tje, për të i se e din. Kjo është një satisfakcion tjetër për Kastriotin, këndimi i hymnit, gjithmonë kur luan kombëtarja, është them kam pas dhe unë atë emocionin e matë, kam dhe unë, sigur kam qenë dhe unë në ndeshjet, pak të kemi bërë respekti, kemi kënduar dhe kundërshtarve hymnin, të gjërë për shumë në suedez, maltez, francez, izraelit e tjerë, gati 12 hymni që ja kemi bërë dhe atyre live, janë djerë të respektuar. Pak a shumë, kjo është aktiviteti i Kastriotit. Si do të vazhdoj vera për juve, me qenë se për projektin e Rina Folle, do tjetë gati videoklipi shumë shpejt, po cila do të tjenë në vazhdimësi, të kesh pushime ndoshta?
me këto reforma që janë bërë, na i kanë ngushtuar i çikët periudhë më tepër në përcaktim datash, jo si pushime, por edhe konkurset që do të vinë këtu do të jenë në gusht. Edhe kështu që do bëjmë një planifikim pushimesh, nga 2 javë do të jemi në Kalabri, mund të shkojmë nga 2 javë në Gjermani ke motra këtu. E pastaj kthehemi, kam një shtëpi në Qerret, aty tek Mali i Robit, edhe aty kalojmë. Vere bukur po t'inglën kështu, po, me pak edhe angazhime. Kasria, du t'falendroj shumë për kohën, donë se t'kemi largu pak prej obligimeve tua, por gjithsesi t'uroj shumë suksese, punë të mbarë, shëndet s'pari. Falenderit shumë, edhe jeni të mirë pritur, e mirë se ardhur, gjithmonë, edhe kemi nevoj t'i shkëmbejmë këto eksperienca, dhe i ekran ju i mrekullushëm që ka qenë gjithmonë, si me thanë, pranë, artistëve, edhe sidomos dhe pranë artistëve të Mirëfillë, unë afërditën e familjen e tithë, atë investim që ka bërë afërdita, unë e vlerësoja shmase shumë. Kështu që Radio Televizionin e 21 dhe Radio Televizion e Kosovës, më të ndërejten, ndihem si me Radio Televizionin Shqiptar dhe jam pjesë e juja.